nderuar shikues, mirë mbrëma, po nisim edicionin e lajmeve të orës 22 në Radio Televizionin e Kosovës. Policia e Kosovës ka vazhduar aksionin e nisur para disa ditve në disa lokacione të Kosovës që ndërlidhet me grabitjen në Suharek. Në orët të mbrëmjes është bastisur argjentaria Baraku, e cila ndodhet në qendër të Prishtinës. Kjo argjentari po bastiset për të dytën herë. Kryeprokurori i Prizrenit Admir Shala ka deklaruar për RTK-n se bastisja po bëhet me qëllim të sigurimit të provave materiale në argjentarinë në fjalë. Sipas tij, nëse është e nevojshme, bastisja nga policia e Kosovës në bashkëpunim me prokurorinë e Prizrenit do të vazhdojë. Nga ngjarja në Suharek kanë mbetur të plagosur dy polic, një i dyshuar ka mbetur i vrar dhe 7 persona janë arrestuar. Para gjykatës kanë dalë 3 të dyshuarit për vrasjen e Liridona Ademajt, për shkak se të dyshuarit mund të ndikojnë në dëshmitar, gjykata ka aprovuar si të bazuar kërkesën e prokurorisë themelore në Prishtinë për caktimin e masës së paraburgimit kundër të pandehurve Naim Urseli, Granit Plava dhe Kushtrim Kokalla. E përderisa të pandehurit u sollën në gjykatë, aty pati një aksion simbolik nga kolektivi për mendim dhe veprim feminist. Ndërkaq familjarët kanë njoftuar se prokuroria u ka lejuar që rivarimin e Liridonës ta bëjë nesër. Para ditën e së dielës në gjykatën themelore në Prishtinë, departamenti për krimet e rënda është mbajtur seancë dëgjimore ndaj 3 të dyshuarve në vrasjen e së ndjerës Liridona Ademajt. Për t'u ikur mediave, Naim Urseli, bashkëshorti i së ndjerës i cili dyshohet se ka inskenuar tërë vrasjen, Granit Plava që dyshohet se ka kryer vrasjen dhe Kushtrim Kokalla si dyshuar në pjesëmarrjen e këtij akti, kanë hyrë në gjykat përmes një hyrjeje tjetër. Prezent aty ishin edhe familjarët e Liridona Ademajt. Derisa seanca po zhvillohej, një aksion simbolik u zhvillua nga organizata kolektive për mendim dhe veprim feminist. Nuk mund të ketë paqe përderisa gratë çdo ditë përjetojnë gjendje lufte. Luftë për ekzistencë, luftë për të mos u dhunuar, luftë për mos u vrar. Nuk vonoj shumë dhe seanca fillestare përfundoi. Mirë po avokati Granit Plavës, Skënder Gojani dhe avokati Kushtrim Kokallës, Ahmet Gjinovci, nuk pranuan të ndaleshin para kamerave, por se në lëvizje kanë thënë se të dyshuarit janë mbrojtën në heshtje. Ndërsa klienti juja e ka pranu fajsin? Lutëm sonë të gjimore, nuk ka kjo shqytim shqyësore. Por me qëtatë në... Familjarët e së ndjerës nuk janë lejuar të marrin pjesë në seancë. Pas seancës vllai Liridonës Leonard Ademaj ka thënë se është njoftuar që duhet të bëj kërkesë për të marrë pjesë në seancat e radhës. As nuk e kanë ditë, as nuk kanë pasur informacion se nuk bën me kon seancën e sot. Tha se është seanca e parë, seanca të tjera tha do të më bëj kërkesë edhe për me hyrje brenda. Ai ka theksuar se Liridona është vrarë në mënyrën më makabre që mund të jetë. Liridona ishte grua fuqishme, ishte motër fuqishme dhe nënë fuqishme. Dhe doli të bëhet edhe heroin për fëmijët e vet. E fuqishme ashtu siç na tregoi edhe Njeve se është e fortë dhe ne po e përmbajmë veten sepse ajo nuk donte të na shëjë Njeve kur kështu. Leonardi ka deklaruar se fëmijët nuk e kanë kuptuar ende se ju ka vdekur nëna. Gjithashtu ai ka bërë të ditur se ka dorëzuar në prokurori kërkesën për zhvarrimin e trupit të bajet të së ndjerës nga vendi ku është varrosur për të rivarrosur në varrezat e fshatit të lindjes. Prokurori që dorëzova që rivarrimi mendoj sa më shpejt është më lehtë për familjen tonë. Edhe për gjithë ata që janë të na, sepse shumica janë në mërgim. Ndërkohë gjykata themelore e Prishtinës u ka caktuar nga një muaj para burgim 3 të akuzuarve për vrasjen e Liridona Ademajt. Sipas gjykatës, bazuar në arsyetimin e prokurorisë ka prova të mjaftueshme për të cilat më pas të akuzuarit do të mund të ratiseshin ose të ndikonin në prova. Kryeministri Albin Kurti ka reaguar në Facebook për vrasjen e Liridona Ademajt. Ai ka thënë se Liridona u vra me paramendim. U vra se ishte grua, gratë dhe vajzat po vazhdojnë të vriten, gjërsa normat shtypse patriarkale ende janë të shpërndara gjërë. Arrestimi i kriminelve nuk po mjafton. Bara e padrejtësive të sistemit drejtësisë vazhdon të bjerë mbi supet e grave dhe vajzave, përderisa kryerësit e krimeve nuk marrin dënime meritore. Sot ishte seanca dëgjimore ku 3 të dyshuarve u caktuan nga një muaj para burgim. Urdhër dhënësi, dorasi dhe bashkëpunëtori në vrasjen e Liridonës duhet të ndëshkojnë dhe të marrin dënimin maksimal. Kjo bëhet me një sistem prokurorial gjyqësor efektiv dhe të vetëdijshëm për detyrën e lartë shoqërore që Bartin ka shkruar ndër të tjera kryeministri Kurti.
Edhe në Tiran ka pasur protest në solidarizim për rastin e vrasjes së Liridona Adema, e shoqëria civile protestoi para ambasadës së Kosovës. Ditë aktivistë të shoqërisë civile zhvillojnë një protest për rastin e rënë të vrasjes së Liridona Ademaj në Kosovë. Reagimet ata i bën para ambasadës së Republikës Kosovës në Tiranë. Me pankarta në duar protestuesit kërkuan drejtësi, jo vetëm në rastin e Liridonës, por në çdo rast të dhunës ndaj gruas. Duhet të qëndrojmë të bashkuar, jo vetëm për të treguar zemërimin tonë ndaj vrasjes së Liridonës, por për të reflektuar dhe ulëritur thirrjen për ndryshim. Protesta u ndoq nga ambasadori i Kosovës në Shqipëri Skënder Durmishi, i cili falenderoi aktivistat për ngritjen e zërit ndaj rastit dhe fenomenit të dhunës. Ju falenderoj për ndjesinë që tregoni për një rast të cili ka tronditur Kosovën, në fakt është shtanguar dhe në shok të vërtet. Protesta juaj është për të përkrahur, jo mirënjohës, dhe thirrjet tuaja janë sigurisht shumë e vënë, që kërkoni drejtësi për Liridonën dhe për çdo grua dhe çdo rast të shkeljes së ligjit. Liridona Ademaj u vra 3 ditë më parë nga një ekzekutor që dyshohet t'jetë paguar nga bashkëshorti i saj, Naim Murseli, i cili fillimisht e denoncon ngjarjen si grabitje të armatosur. Për këtë ngjarje Murseli ka dalë para togave të zeza në Prishtinë, të cilat caktuan për të masën e arrestit në burg. Deputeti në parlamentin suedez Magnus Jakobson ka vizituar lokalin ku punonte Liridona Ademaj në Suedi nga kush prej ngushllime, duke theksuar se reja kosovare ishte personi mrekullueshëm. Aty në ndërim të saj, unde zëngjirin e u vendosën lule. Në një postim në platformen X, deputeti suedez theksoi se Liridonën do ta kujtojnë me ngrohtësi, duke shtuar se ajo ishte një person që vlerësoi nga të gjithë. Vazhdojmë me informacionet të tjera. Mbrojtja ish kryeparlamentarit Kadri Veseli ka kundështuar, siç ka thënë, pretendimet e prokurorisë për bisedat e përgjuara në qendrën e paraburgimit në Hagë. Sipas mbrojtjes së Veselit, bisedat janë shtrembruar nga prokuroria dhe janë bazuar në supozime, thashetheme e deklarata mashtruese. Mbrojtja e Kadri Veselit ka kundërshtuar sipas tyre pretendimet e prokurorisë rreth bisedave të përgjuara në qendrën e paraburgimit në Hagë, duke thënë se bisedat e Veselit janë paraqitur në mënyrë të shtrembëruara nga ana e prokurorisë, bazuar në supozime, thashetheme dhe deklarata mashtruese. Po ashtu mbrojtja e Veselit konstaton se klienti i tyre në asnjë moment nuk ka cenuar identitetin e dëshmitarëve apo dëshmitë e tyre dhe në asnjë mënyrë nuk ka penguar procedurat pranë dhomave të specializuara. Në shkresën e Ben Emerson thua se në fakt Veseli ka bërë të kundërtën në asaj që pretendon prokuroria. Zyra e prokurorit të specializuar nuk ka paraqitur asnjë provë se Veseli ka bërë përpjekje për të ndërhyrë në drejtësi apo penguar procedurat. Avokati i Veselit Ben Emerson thotë se nga volumi i madh i provave që ka dhënë prokuroria, Veseli vetëm sa thekson rëndësinë e parimit themelor që askush nuk duhet të qaset asnjë dëshmitari, pasi kjo do ta dëmtonte atë në vend që ta ndihmonte. Zyra prokurorit e specializuar ka paraqitur një pamje të shtrembëruar, pa identifikuar qartë se çfarë pretendon se zotri Veseli ka bërë gabim. Në fakt shqyrtimi i plotë i materialit të shpalosur dëshmon përfundimin e kundër nga rasti paraqitur nga ZPS-ja kundër zotri Veselit. Emerson përgjimin e dhomat të qendrës e paraburgimit në Hagë ka quajtur si mënyrë klandestine nga zyra prokurorit e specializuar, duke dëshmuar se si në 3 raste nuk qëndrojnë as pak pretendimet e prokurorisë. Sa i përket dërgimit të mesazheve nga qendra paraburgimit, Veseli thjesht thotë që secili ka grupin e vetë avokatëve dhe ju betohem, nuk ka arsye për të dërguar mesazh nga ky vend. Jo, sepse jam duke folur, por nuk ka asgjë për të. Çfarë do të thuash? Ai paralajmëroi në mënyrë specifike një nga vizitorët e tij, mbani distancë. Edhe nëse keni dëgjuar ndonjëherë për dikë që do të vijë të dëshmoj këtu, edhe nëse dikush vjen dhe thot un jam dëshmitar, mund t'i thuash thjesht tuaj të vërtetën, vetëm mos gënje, thjesht mos gënje. Nëse nuk gënjen do të jemi mirë, sepse realiteti UÇK-s është i tillë. Kjo është, nuk ka nevojë të bëhet asgjë, është shprehur mbrojtja. Matej mbrojtja e Veselit ka thënë se akuzat kundër secilit të akuzuar duhet të zbërthehen dhe të merren parasysh veçmas para se të konfirmohet ndonjë mas administrative ndaj ndonjërit prej tyre.
Presidenti Avios Osmani është takuar me Presidentin e Emirateve të Bashkuara Arabe, Al Nayan, me të cilin ka diskutuar për një epokë të re të partneritetit. Presidenti Osmani ka thënë se mbështetja e Emirateve të Bashkuara Arabe në kohën më të vështirë për popullin tonë është dëshmi e lidhjes së fortë mes dy shteteve. Osmani ka takuar edhe Presidenten e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen. Gjithmonë një kënaqësi e madhe për të takuar me Presidenten e Komisionit Evropian, von der Leyen, dhe të diskutojmë se si mund të afrojmë Republikën e Kosovës me BE-n, shkroi Osmani në platformën X. Kryeministri Albin Kurti ka pritur në takim përfaqësuesit e partive politike shqiptare të Luginës së Preshevës, të cilët për te dallimeve politike lokale kanë vendosur të mblidhen rreth një listet përbashkët për të kandiduar në zgjedhjet parlamentare të 17 dhjetorit në Serbi. Diskriminimi në përfaqësim, pasivizimi adresave, padrejtësit dhe shkeljet e të drejtave të shqiptarve janë çështje e brenga për cilat ka nevojë që të flitet më zë të bashkuar e të koordinuar, u tha në takim. Kryeministri Kurti u dëshiroi fusha të suksesshme për zgjedhjet e 17 dhjetorit, të cilat, siç tha ai, kanë rëndësi të veçantë për siguruar përfaqësimin e shqiptarëve në Parlamentin e Serbisë, si dhe për synimet e përbashkëta për drejtësi dhe barazi për shqiptarët si pakicë kombëtare atje. E në Beograd, po qëndron kryeministja e Italisë, Giorgia Meloni, në takim me prezidentin sërb, u fol edhe për Kosovën, e që sipas Melonit, Serbia do të vazhdoj qasje konstruktive ndaj dialogut me Kosovën. Ndërkaq, prezidenti Vučić vlerësoi përpjekjet e politikës së jashtme të Italisë në drejtim të zgjidhjes së krizave në Ballkanin Perëndimor, duke theksuar se Italia i qaset zgjidhjes së problemeve në mënyrë objektive dhe rrinjësore. Bizneset me pronar kosovar që veprojnë në Zvicër kanë paralajmëruar punësimin e qytetarëve nga Kosova gjatë muajve në vazhdim. Përfaqësues të tyre kanë thënë për ATK-n se me heqjen e vizave të rinjt do të kenë më shumë mundësi për të udhëtuar e për të krijuar bashkëpunim me bizneset e huaja. Një pjesë e bizneseve që veprojnë në Zvicër po synojnë rekrutimin e punëtorëve nga Kosova. Pronarët e tyre të cilët po ashtu vendlindje e kanë Kosovën, thonë se pas një janari të rinë do të kenë më shumë mundësi për të udhëtuar e për të njoftuar me punët që bëhen jashtë. Ne jemi shumë shpresëdhënë se mas datës një janar, legislacioni zviceran do të hapë dyert edhe për punëtorët, që të kemi mundësi me ofru mundësin edhe të rive dhe të rejeve kosovare që të vinë edhe të angazhohen në bizneset e tona. Mirë kesh me qenë me shfrytëzu potencialin që është atje. Dhe do shta do t'iken, do t'vinë këtu. Ndërkaq, disa përfaqësues të bizneseve në Kosovë thonë se po punojnë në përmirësimin e kushteve të punës dhe rritjen e pagave për të ruajtur stafin. Kompania jonë i plotëson kushtet për punëtorë, deri më tani nuk kemi pas probleme për sa i përket rritjeve të pagave, apo për ndryshe edhe kushteve tjera esencialit cilat janë për punëtorët në kompaninë tonë. Paga më ullë të këne është fillon nga 600 euro si praktikant, e pas të i vazhdojnë dhe rritë ato që janë të lartat. Të dhënat e Agjencisë Statistikave të Kosovës ndër vite kanë treguar se shkala e emigrimit të qytetarëve jashtë vendit është e lartë. Si pas medjave zvicrane, vetëm në Zvicër jetojnë mbi 200.000 kosovarë. Për shkak të kushteve jo të mira të punës e pagave të ulta, përfaqësues të punëtorëve të sektorit privat kanë thënë se mira punëtorë kanë dëshuar punën këtë vit. As pas vendimit të gjykatës kushtetuese e cila faljen e 100 eurove të tatimit u akalën në organeve lokale të qeverisjes, Komuna e Ferizajt nuk ka vendosur që të zgjedhë këtë formë për të dalë në ndihmë qytetarëve të saj. Si mas lehtësuese, kuvendi komunal ka miratuar ulljen e normës së tatimit. Vetëvendosja si parti opozitare në këtë komunë është shprehur kundër këtij vendimi, duke thënë se do të shikojë mundësinë e thirrjes së një seance të jashtëzakonshme për të miratuar propozimin e faljes së 100 eurove. Qytetarëve të Ferizet nuk do t'u falen 100 euro nga tatimi në pronë si pas propozimit të qeverisë, po për ta do të ketë ulje të normës tatimore. Kështu është vendosur në seancën e fundit të kuvendit komunal.
me propozimin e kryetarit të komunës që të bëhet ulja e normave tatimore nga 0.15% në 0.10% për të gjitha llojet e prunave të cilat tatimohen sipas ligjit tatimit në prun, do të përfitojnë të gjithë qytetarët pa dallim, qofshin persona fizik apo juridik, sepse faljen të cilën e ka proklamuar qeveria e Republikës së Kosovës, falja ka qenë selektive. Në lëvizjen vetëvendosje vlerësojnë se kjo formë e zgjedhur nuk shkon në dobi të qytetarëve, por në interes të pushtetit lokal. Mirë po, ky ekzekutiv ka vendosur me tatim me parot e tatimit në prun të lloj buxhet të cilat janë të keq menaxhuar, keq planifikuar dhe të po thuajse kemi dyshime për keq përdorimin e tu. Ky ekzekutiv po fore nuk marakuset për qytetarët, por dën që portet e tyre ti paguaj buxhet të cilat nuk i planifikojnë fore. Qytetarët lidhur me këtë çështje kanë mendime të ndryshme. Po kjo është do ulje është e mirë se ardhë, do për edhe o pak duhet me qenë unike me qeverinë. Pak që jënë do gjona që si formë dy qeverive, qeveria o qeveri, komunë është komunë. Unë e përblirësoj që ato 100 euro mi a folë ma mirë. Minimu poplit, do më thonë se kë kryetari qeverisë, po menën do gjonave, do gjona o të i onë leononash. Që na si pensionera, për shumë, nuk të na përmen kërkun. Që 10 vjetë pensioni nuk o rritë. E që tatimin që e ka bom, e mirë është, për mu e mendimi jam, o e mirë mi a folë, si të tajtë. Lëvizja vetëvendosje ka bërë të ditur se do të shikoj mundësinë e thirrjes së një seance të jashtëzakonshme për të miratuar propozimin e faljes së 100 eurove. Dhjetë mijë sulme ajrore e drejtuar Gazës janë kryer nga Izraeli që nga fillimi i luftimeve, njofton Tel Avivi zyrtar. Gjithashtu Izraeli njofton se nga 800 kanale nëntokësore të Hamasit, 500 prej tyre janë shkatruar. We are here in Beit Lahia in Gaza. Armë pushimi mes Izraelit nga 24 nëntori deri me 1 dhjetor, gjatë së cilës Hamasi liroi 110 pengje dhe Izraeli 240 të burgosur palestinez, u ndërprerën të premten dhe luftimet të rifilluan qysh në orët e para pas dështimit të negociatave për zgjatjen e saj. Që nga rifillimi luftimeve 200 palestinez janë vrarë, thonë nga Gaza. Izraeli ka kryer rreth 10.000 sulme ajrore që nga fillimi luftës në rripin e Gazës, bëjnë të ditur autoritetet zyrtare të Tel Avivit. E nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë, udhëhequr nga Hamasi, thonë se mbi 15.000 palestinez janë vrarë dhe gjithashtu mbi 41.000 persona janë plangosur që nga sulmet e 7 tetorit. Zëvendës presidentja SBA-s Kamala Harris në një deklarat tha se shumë palestinez janë vrarë tashmë me një sasi të madhe shkatruese të vuajtjeve njerëzore. Tërsa këshiltari kryeministrit të Izraelit Benjamin Netanyahu tha për BBC-n se Izraeli po bën përpjekje maksimale për të shmangur vrasjen e civilve. Ndërsa shefi i OKB-s për refugjatët e ka përshkruar situatën për civilet në Gaza si një krizë zhvendosjeje. E zëdhën si qeverisë izraelite, Eilon Levi mbi përditësimet e fundit ka raportuar se trupat e mbrojtjes izraelite kanë lokalizuar 800 tunele nëntokësore dhe kanë shkatruar 500 prej tyre që nga fillimi i luftës. Zyra e OKB-s për koordinimin e çështjeve humanitare thotë se rreth 1.8 milion njerëz mendohet të jenë zhvendosur brenda vendit, nga gjithsej 2.2 milion banor në Gaza. Ishte kjo e tëra për këtë edicion lajme është ndërrua shikues, ne i takomi në edicionin orës 23 me më trejat e fundit. Miru pafshim.